Hungaria, Slovakia dhe Serbia kërkuan kufi të fortifikuar të jashtëm të Bashkimit Evropian dhe u zotuan të vazhdojnë luftën e tyre të përbashkët për të frenuar migracionin e palishëm në blok. Udhëheqësit e këtyre vendeve u mblodhën në Komarno të Slovakisë dhe kërkuan më shumë fonde nga Brukseli. Viktor Orban, Aleksandar Vučić dhe Robert Fico lavdëruan përpjekjet e tyre për të ulur numrin e emigrantëve, kryesisht nga lindja e mesme dhe Afrika, që përdorin të ashtu quajturën në rrugë ballkanike që kalon përmes Serbisë dhe në Bashkimin Evropian nëpërmjet Hungarisë. Kryeministri hungarez Viktor Orban propozoi ngritjen e kampeve në vendet e sigurta të Afrikës Veriore si zgjidhje të problemit evropian. Në rastin e Afrikanve, ne mund të ngrem qendra në anën jugore të detit Mezde. Kjo duhet të financohet, mirëmbahet dhe drejtohet nga Bashkimi Evropian. Këtu mund të mblidhen ata që duan të vinë në Europë dhe të dorëzojnë aplikimet e tyre që të vlerësohen. Migrimi i palishëm mbetet një problem kyç politik në të gjithë Europën. Gati një dekadë pas krizës së 2015-s, kur rreth 1 milion vetë mbriten një herësh në blok. Migracioni i palishëm nëpërmjet Ballkanit Perëndimor ra me 79% gjatë 2024-s, ndërsa Serbia raportoi një ulje prej 80% të emigrantëve. Presidenti Vučić tha se Serbia nuk do të pranojë kurrë të krijojë qendra pritëse për emigrantët e palishëm në territorin e saj. Ndërsa kryeministri Slovak Fico, i cili ishte edhe mikpritësi i samitit, e quajti luftën kundër migracionit palishëm një përparësi absolute dhe shtoi se fenomeni ka dhënë efekte negative në mbar Europën. Javën e kaluar, Italia filloi të punojë me Shqipërinë, një vend jo antar i Bashkimit Evropian, duke dërguar atje emigrantë për të trajtuar kërkesat e tyre për azil, një skem që synon të pengojë kalimet me varka të Mesdheut.